Ndonë se në Vlorë, Partia Demokratike nuk ka kandidat në garë për kryetar bashkie në këtë qytet, kryetari i komanduar i kësaj forse politike, Enkelejda Alibeaj, zhvilloi takimin elektoral me mbështetësit. Nga qyteti jugor, Alibeaj përsëriti akuzat për Selim Berishën për cilin thotë se ka zaptuar Selim Blu. Sa fjalë më duhet i them se përse jemi në këtë situatë? E di fare mirë, që ajo se çfarë është e keqja më e madhe e Shqipërisë sot e 9 vite më parë, është fare mirë ai që është regjimi i Edi Ramës. Është regjimi i Edi Ramës që po ta mbajmë mend në 2013 erdhi në këtë vend me ndihmën e atij njeriu që bën një miting me demokrat, Ilir Metajt. U shuk i ban mend. Trafikun e votave që ai bëri në 2013. Pas 2011-s, pas 2009-s, kur bëm një aleancë ne demokratët me ta dhe ishte momenti kur filloi rënja pa fund e Partisë Demokratike. E pra, kush nuk e harron lotët e demokratëve pas 2013-s, që të parët e cilët u larguan nga vendet e punës, thjesht dhe vetëm për shkak të Ilir Metës, i cili nga 2013-2017 e mbajti zvarr Partinë Demokratike. Do jo bëm mbështetje në fakt Edi Ramës, kaloi reformën territoriale, kaloi dhe reformën drejtësi ai vetë për cilën ankohen sot ata. E pra, nëse merremi politik, elementi kryesor është të qenit koherent, qëndron në atë pozicionin tënd, në ato vlerat e tua, dhe nuk mund të jesh një pazarçi politik. Ndaj, pikërisht këtë arsye është e vërteta që ju duhet të parë në sy. Për të shkuar drejt perëndimit, shtoi Alibeaj, lideri historik i PD-s duhet të largohet, duke shtuar edhe mëtej akuzat e tij ndaj Bashës. Në qoftë se ka një mënyrë, besoj unë, që ky regjim të marrë fund, ky regjim mund të marrë fund vetëm me moral, me një fytyrë ndryshe, me njerëz të cilët janë të distancuar nga korrupsioni, me njerëz të cilët dinë të bëjnë dhe mea culpa për gabimet që kanë bërë. Në një parti politike e cila qarkullimin e elitave e ka refrenin e saj kryesor dhe jo me idolatrim mbaj njeriu në atje, po dhe kishë një në veroqë 50 vite, na u dashka të jemi dhe njëri tjetër 30 vite pas, por nuk është që tjetër veç e një kopje e zbete komunizmit. Por nuk u shkëputëm nga ky mentalitet, nga këto metastaza sovjetike të komunizmit, ne nuk mund të jemi kurrë se si Partia Demokratike ku shpresa e shqiptarëve tjetë aty. Nuk mund të jetë një parti e cila të ketë edhe interesin dhe investimin e perëndimit këtu në Shqipëri. Kjo pra është e vërteta. Ndaj, unë, ashtu siç Aristoteli, mendimtari i madh i larësisë, ka thënë për mentorin e tij, Platoni, ka thënë, e kam mik Platonin, por mikët më të madhe kam të vërtetës. Dhe ne demokratët e kemi mbështetur Selim Berishën, që prej themelimit të partisë. E mbështetën 1992-shin kundër mocionistëve, të cilët kërkonin një qëndrim realist ndaj rezultatit zgjedhjeve lokale. Mbani mend. Pra atëherë kur doli kundër Arben Imamit, Arben Demetit, Edmond Trakos, Preç Zogaj, Çaj Kadares, Rindon Peshkëpis, e me radhë. E mbështetën, ma, demokratët, e mbështetën në 1992-shin në Korrik, kur u humbën zgjedhjet lokale, me njërë ma zgjedhjet të 22 marsit. Mbështetën në 1993-shin, kundër të ashtu quajtur, kur doli kundër të ashtu quajtur ekstremi djathtë, nëse i mbajnë mend ka këtu zonja dhe zotrinë që i mbajnë mend në kohë kundër Petrit Kalakutis edhe Abdi Baletës. U mbështet nga demokratët në 1994, kur humbi referendumi për kushtetutën. U mbështet 1996, kur Partia Demokratike, ta quajmë, fitoi zgjedhjet, në fakt që ishte fitore e zgjedhjeve, por fitoi zgjedhjet, por humbi partnerët dhe miqtë në kombëtar. U mbështet mbas 1997, kur u largua nga Partia Demokratike Dashamir Shehi e Gjancë Rulit.